Kan vetëm një mundësi ambienti për të kaluar disa orë dhe duket se po e shfrytëzojnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Bëhet fjalë për qendrën e shërbimeve sociale në Kukës, e cila mbledh rreth vetes një numër të lartë personash të moshës së tretë, për të cilët duket se kjo është zgjidhja më e mirë për të thyer monotoninë e moshës, por edhe të ditës. Kjo qendër sociale që prej vitit 2007 menaxhohet nga Bashkia Kukës dhe rikonstruksioni i bërë prej saj ka rezultuar efikas, duke plotësuar dhe kënaqur dëshirat e pensionistëve, të cilët rinë pranë saj me orë të tëra. Kalim kohën, jena mirë. Bashkia e ka rregullu për që me kalu pensionistat kohën. Lunë letra domina, e kushtet e reja shumë të mëjëra. Kushtet janë shumë mira, e kanë li, kanë punu mjaftë mirë, edhe jemi krenar, nësë një vend nuk shkëm dhjetë, në shërben shumë mirë. Kjo qendër sociale ofron shërbim edhe për fëmijët me aftësit kufizuara si dhe gratë me probleme sociale.